Kombëtarja e Kosovës ka filluar përgatitjet në prag të eliminatoreve kundër Kroacisë dhe Ukrainës. Skuadra e drejtuar nga Albert Bunjaki është optimiste për takimin e parë në Loro Boriçi, duke parë edhe mungesa të rëndësishme të kroatëve, si Modrić apo Rakitić, ndërsa shpreson të rëmbejë një tjetër rezultat pozitiv, ashtu si në Finland në ndeshjen e parë. Jemi optimist që duke bazuar në ato që do t'japim një jo maksimum, po duhet ta tejkalojmë atë maksimumin, nëse dëshirojmë dalim pikë kësaj lojës me një rezultat pozitiv. Ndërkohë radhët e kombëtarisë kosovare vazhdojnë të shtohen nga një ndeshje në tjetrën. Në këto dy takime, Kosovës janë bashkuar sulmuesi Arber Zeneli nga Herrenveen, talenti 16-vjeçar Labinont Kabashi nga Barcelona dhe i pari huaj që përqafon kombëtare më të re, portieri bosnjak Adis Nurković. Tash pe presi FIFA në desat ma jep pyetjen pozitive, po do të trenoj këtë me ekipën e të këshurën qa po. Pas takimeve të para, grupi I paraqet një tablo mjaft interesante me të gjitha skuadrat me nga një pikë. Takimi mes Kosovës dhe Kroacisë do të luhet ditën e njëjtë në orën 20:45 në stadiumin Loro Boriçi.